Um Gili e Ditas. Edhe një ditë hyri në lundër ai dhe nxënësit e tij dhe u tha atyre: "Le të shkojmë në anën e përtejme të liqenit." Edhe u nisë. Edhe ndërsa ta ishin duke lundruar, e zuri gjumi. Edhe zbriti një suji ere në liqen, dhe lundra po mbushej me ujë dhe ishin në rrezik. Edhe ata erdhën pranë atij dhe e zgjuan duke thënë: "Mjeshtër, mjeshtër, po humbim." Edhe ai u ngrit, e qortoi erën dhe valët e ujit, dhe pushuan e u bë bunac. Edhe u tha atyre: "Ku është besimi juaj?" Edhe ata u friksuan e u çuditën, duke i thënë njëri tjetrit: "Vallë, cili është ky që urdhron edhe erat, edhe ujin, dhe e dëgjojnë?" Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Lukait, Kreu 8, vargu 22 deri 25. Komenti Ungjilli. Të dashur më Krishtin dhe miqtë të Ungjillit, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 8, vargu 22 deri në vargun 25. Përpara se së bashku fillojmë komentin e Ungjillit, le të lexojmë dhe të themi lutjen për kac. Zot njëri dashët, bëj që shkëlqejnë zemrat tona drita e kulluar e njohjes së nisatë, që sy të mendjeson për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Jep na dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtypim të gjitha epshet trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore, duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se ti je ndriçimi i shpirtrave dhe i trupave tanë, o Krisht Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë lavdin, bashkë me Atin e Panisëm dhe Shpirtin e të Shenjtë, të mirë dhe të bërës, tani e për herë e në jetë tjetëve. Amin. Pra, lexojmë nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 8, vargu 22 deri në vargu 25. Vargu 22 na thotë: "Dhe një ditë hyri në lundrën ai dhe nxënësit e tij dhe u tha atyre: Le të shkojmë në anën e përtejme të liqenit." Pra, na tregohet se Zoti Jezu Krisht ishte duke udhëtuar bashkë me nxënësit, që siç dim, shumica e tyre kishin profesion peshkimin, pra ishin peshkatarë dhe kishin shumë përvojë lundrimi në këtë liqen ose det, sepse duhet dim se ai ishte një liqen i madh dhe izraelitët i thonin det në mënyrë hiperbolike. Dhe Zoti ishte dukulltuar për kaluar në kraun tjetër. Dhe vargu 23 na thot: "Edhe u nisën, dhe ndërsa ata ishin duke lundruar, e zuri gjumi. Dhe zbriti një stuji ere në liqen, dhe lundra po mbushej me ujë dhe ishte në rrezik." Pra, e zuri gjumi. Tu na tregohet natyra njerëzore e Zotit Krisht. Kisha e ortodokse në mëson se a i është një person me dy natyra, hyjnore dhe njerëzore. Si Perëndi, a i kur nuk flë, por si njeri, duke marë natyrën tonë njerëzore dhe aq më tepër natyrën erën, a i kishte gjumë, a i kishte uri, a i kishte etje. Dhe e zuri gjumi. Por, na thuhet se një stuji, krejtë e papritur, shpërtheu në këtë liqen dhe lundra po mbushej me ujë dhe ishte në rrezik. Pavarësisht se thamë që nuk kemi bëjmë me një det, po me një liqen, por hapësira e madhe për shkak të rrymave që kalojnë atë vend, shpeshherë në liqenin ose detin e Galilesë shpërthejnë furtuna të mëdha, të cilat sjellin dallg shumë të mëdha dhe thuhet që atje ka dallg gati 7 metra. Pra, edhe një furtunë e tillë krejt papritur filloi në këtë liqen dhe varka ishte në rrezik të mbyti. Pa tjetër, kjo nuk ishte një prekupim i kot i nxënësve,
Thamë më përpara se ata ishin peshkatar dhe i dinin rreziqet e këtij liçeni, por shikojmë që situata ishte shumë e vështirë sa ata si njerëz me gjithë të përvojnë që kishin nuk mund ta menaxhonin dot dhe gjithçka dukej në një rrezik shumë të madh. Ndoshta kjo furtunë ose stoi e veçantë ishte dhe me origjinë satanike dhe mund të ketë qenë një përpjekje e dëshpëruar e djallit për të shkatruar, për të përmbytur varkun ku ishte Zoti me apostullin. Gjithmonë djalli këtë qëllim ka, ai gjithmonë i sulet kishës e cila është apostolike, por gjithmonë kisha qëndron, sepse Zoti tha, edhe sikur portat e ferrit të hapen, kisha përsëri do të qëndroj. Prandaj nuk duhet çuditemi për këto furtuna ndonjëherë shumë të papritura i shfaqen kishës dhe në ditën e sotme, ato janë përpjekje të djallit i cili përdor njerëz të ndryshë që mund shpifin, mund të gënjejnë ose dhe mund ta luftojnë dhe fizikisht kishën, dhe këtu flas për ndjekjen ndaj të krishterëve, por përsëri kisha, dhe këtu flas jo thjesht për ndërtesën, por për trupin e Krishtit që bëhet nga qeliza të shumta, pra që janë besimtarët, gjithmonë ajo qëndron, sepse në kishë është Zoti. Dhe vazhdojmë edhe lexojmë vargjet më poshtë. Dhe ata erdhën pranë atij dhe zgjuan duke thënë: "Mjeshtër, mjeshtër, po humbim." Dhe ajo ngritë të qortoi erën dhe valët e ujit dhe pushuan e u bë bunac. Kur Zoti Krisht ishte duke fjetur, atëherë shfaqet fortuna. Por në momentin që Zoti Krisht zgjohet dhe e qorton erën, atëherë fortunën e zë gjumi. Kjo gjë tregoi përpara nxënësve se ai ishte vërtet Zoti që i bindeshin elementet e natyrës. Por Zoti i qorton nxënësit duke i thënë, dhe këtë kemi në vargu 25. Edhe u tha atyre: "Ku është besimi juaj?" Dhe ata u friksuan e u çuditën duke i thënë njëri tjetrit: "Vall, cili është ky që urdhron dhe erat dhe ujin dhe e dëgjojnë?" Pavarësisht se Zoti ishte duke fjetur si njeri dhe u zgjua dhe qetësoi me njëherë valët e stuis, dhe pavarësisht se në pamjet parë duke si kur nxënësit kishin një farë të drejtë, pra gjithë reagimi tyre ishte i përligjur, sepse si shtam fortuna po bëj një rrezik i madh për varkën ku ata ishin, përsëri Zoti i qorton nxënësit ku është besimi juaj. Ata nuk duhet ishin shqetësuar, sepse asnjë detë s'mund ta mbyt atë varkë ku qëndron zotëria i deteve, i errave, i ujrave, i gjithë gjithësisë. Dhe nxënësit do të kuptonin nga ato që kishin parë, që ai njeri që ishte bashkë me ta nuk ishte thjesht një mësues ose një profet, po ishte vetë Zoti. Sepse me autoritetin e tij ai largonte demonë, shëronte sëmurë, ngjallte të vdekur dhe tani shikojmë që edhe elementët e natyrës i binden. Prandaj ata nuk do ta humnin besimin dhe nuk do ta humnin dhe të ruan duke i kërkuar Zotit me ankth që ai të çojë. Të dashur më Krishtin, nxënësit nuk e vlerësuan plotësisht shtrirjen e fuqisë së Zotit, që ai si Zot është i kudondollur dhe pa lenë e tij asgjë nuk ndodh. Dhe ata dal nga dal filluan të kuptojnë rreth misterit të tij. Kjo ndodh edhe në jetën tonë. Shpeshherë në jetën tonë ne jemi duke ulltuar në një det të qetë, por papritur ngrihen era, fortuna dhe dallë të mëdha dhe jeta jonë rrezikon. Dhe këtu flasim në mënyrë simbolike, pra rrezikojmë të mbytemi nga vështirësitë që na shfaqen ngasjet, provat, tundimet, sëmundjet, fatkesit, dhe në farë mënyre edhe neve na zë një frikë e madhe ashtu si i zori edhe nxënësit. Na ngrihet një pyetje dhe një dyshim brenda vetes. Ku është Zoti? Dhe mund themi edhe neve thërrasim si thiri edhe profeti David tek psalmet. Dhe kemi tek psalmi 44, vargu 23. Zgjo, pse fle o Zot? Qo, mos na kthe për gjithnjë. Ne na duket sikur Zoti po fle dhe Zoti e ka humbur kontrollin dhe neve bëhemi viktima të gjërave që na ndodhin. Por kjo nuk është e vërtetë. Zoti është i pafjetur, pra ai nuk fle kur, jo vetëm si Perëndi, por tani në qiell edhe si njeri, sepse natyra e tij njerëzore u hynizua dhe është përtej kufive fizik dhe përtej gjumit, por aq më tepër
Zoti është i ku do ndodhur dhe është në qiell, është në tokë, ai kontrollon gjithësinë, kontrollon dhe jetën e çdo njeriu dhe qenieve më të vogla. Prandaj neve nuk duhet kemi frikë. Por neve na ndodh e njëjta gjë si thash edhe me apostullit. Neve dëshpërohemi për bastuis dhe thresim me frikë Zotin dhe kur Zoti shfaqet, atë ne habitemi për fuqinë e tij. Dhe ne habitemi me veten ton pse nuk i besuam më tepër atij. Prandaj edhe Perëndia, duke ditur natyrën ton njerëzore që është një natyrë e rënë, aq më tepër ne në këtë jetë kemi ardhur për të mësuar, shpeshherë me lejen e Perëndis lejohen fortuna që mund vinë krejt papritur në jetën ton, pra lejohet djalli i cili është shkaktari i ngacjeve, provave, tundimeve, por edhe njerëzit e tij, edhe na lejohen të vizitojnë sëmundje dhe vështirësi shoqërore ose fatkesi natyrore dhe gjitha këto lejohen nga Perëndia për të na mësuar se ne nuk duhet kemi frikë. Ne duhet besojmë se Perëndia është i kudo ndodhur dhe pa lejen e tij asgjë nuk ndodh dhe duhet të themi atë që thotë apostulli Shën Pavli. Çdo gjë bashkëpunon për të mirë për ata që duan Perëndin. Dhe le ta mbyllim këtë koment me një ndodhim nga jeta e Shën Andonit Mall, i cili që në moshë të re ai u shkëput nga qyteti dhe nga njerëzit dhe mbasi shiti gjithçka që kishe, vajti dhe u vendos në një varr dhe aty filloi një jetë asketike. Dhe djalli, që është armiku i çdo përpjekje njerëzore, kërkonte ta trëmte Shën Andonin e Mall, duke i u shfaqur në forma të ndryshme të frikshme si gjarpria, krepa, si luan, pra si egërsira, dhe kërkonte ta largonte. Patjetër që shenjtori si i ri dhe pa përvojë që ishte edhe u trëmb, u friksua, por ai gjithmonë bënte shenjë kryqit dhe nuk largohej. Madje thuhet që edhe demonët edhe rrahen dhe e lan pothuajse si gjysmë të vdekur, por përsëri shenjtori këmbgulte dhe kur lufta u bë shumë e madhe, atëre shenjtori thiri me shumë forcë Zotin Jezu Krisht që të vinte të ndihmonte. Dhe thuhet që një dritë e ndriçoi gjithë vendi ku ishte shenjtori dhe më njëherë mbas asaj drite të gjithë frymrat e liga që shfaqeshin në forma të frikshme u larguan. Dhe atëre shenjtori i tha Zotit Jezu Krisht: "O Zot, ku ishe? Pse më le vetëm?" Dhe Zoti i tha: "Këtu isha dhe po shikoja luftën tënde. Dhe tani që luftove dhe fitove, unë do ta bëj të madh emrin tënd." Pra të dashur më Krishtin, asgjë nuk ndodh pa lejen e Perëndis dhe të gjitha që na vinë, vinë me lejen e Zotit për të mirën tonë dhe mbas çdo fortune të papritur që mund na ndodh, dhe këtu flasim për ngasit, provat, tundimet, mundimet, sëmundjet, fatkesitë e ndryshme, ku ne i përballojmë ato me besim, ne fitojmë një përvojë më të madhe, fitojmë një besim më të madh dhe çuditemi për fuqinë e Zotit dhe kështu Zoti madhërohet në sytë tanë. Dëgjuat komentin e ungjillit.